Është impresionuese historia që do sill në vëmendjen tuaj dhe do binde një që regjimi 50 vjeçari diktaturës së proletariatit arriti të kryon të njeri uneri, të çvishte njerëzit nga parimet dhe morali shoqëror i trashëguar deri atëherë, arriti të ngrej mite të rreme në vend të perëndive që i përzum me gurë. E çuditërisht, adhuruesit e udhëheqësit komunist janë të shumtë dhe gjenden kudo, edhe në fshatrat më të largëta. Më dëgjoni me vëmendje. Në kohën e tij, Enver Hoxha ishte burr i mirë, por askush nuk e do më. Kështu ka thënë 80 vjeçaria Sabrie Plak. E kam mbrojtur atë me krejt takatin tim. Ani pse tani është thuaj se e shurdhre pjesë rishqore, ajo ende çapitet çdo ditë prej shtëpisë së saj në Labinot në malet e Shqipërisë qendrore drejt Plevicës afërt, për të siguruar që diktatori u rryer kudo, përmendorja e tij për bronzi është mirë. Edhe pse nuk është kushedi sa e dhënë pas politikave të Hoxhës, një shkartisje helmatisur e paranojës staliniste dhe represionit dhe një izolim të stilit Korez Veriore dhe mjerimit ekonomik, Sabrie Plaku ende e ndjen për detyrë të ruaj atë që thuaj se me siguri në Shqipëri është fundit statuje pa prekur, e njeriu që e vuri në hartë fshatin e saj të largët malor e tash të harruar, ishte këtu në Labinot, kur Enver Hoxha e mori për herë të parë drejtimin e Partisë Komuniste të Shqipërisë gjatë luftës dytë botërore dhe pastaj më 10 korrik 1943 ushtri nacional çlirimtare. Kjo forcë guerile e ndihmuar prej britanisë dhe partizanëve komunistë jugoslav ndihmoi në mposhtjen e fashistëve invadues nga Italia e pastaj edhe nazistëve. Pas mbarimit të luftës, Hoxha, një botanist i shkolluar në Francë, e mori kontroll në Shqipërisë dhe filloi të qironte shokët e tij të luftë. Labinoti u bë një vend pelegrinazhi, që e siguroi atë të shmangej më të keqes së deprivimit që e përshkroi vendin gjatë sundimit të tij 41 vjeçar. Fshati u bë me klinik, me rrymë dhe muze. Ai u bë edhe me një statuj të gjatë bronzi të shokut suprem. Rushdi Balla, pronari 42 vjeçari, një kafeneje të vogël i vetmi biznes në Labinot, e mban mend vitin 1991, kur autoritetet nga qyteti më i afër dërguan një vinç shoqëruar me vetura policore për të ngritur statuin e Hoxhës nga piedestali përballë muzeut. Punëtorët e ngrejnë përpjet statuin e pastaj e tërhoqën dhe u larguan të lemëritur kur pan një gjarë për të madh të zi në këmbët e saj. Që nga ajo kohë, 4 nga 8 familjarë dhe ballës janë larguar në Greqi për gjetur punë, derisa 2 tjerë të kanë praktisur fshatin e mpakur, që tani ka disa qindra njerëz. Banorët nuk pajtohen nëse Hoxha mori atë që meritonte kur u rrëzua, por se ka një ujdi të gjërë se heqja e statuis ti ishte herë e fundit kur zyrtarët që veritari dhanë vëmendje fshatit tyre. Leta vën përsëri, ka thënë vëllai i vjetër i pronarit, 72 vjeçari Islam Balla. Turma televizionesh do të vinë e do të na xhirojnë, mbasi atëherë botës do t'i bjerë ndërmend që ne ende ekzistojmë. Muzeu i vendosur në një vilë të madhe të ndërtuar para luftës, si streh verore, e më pas e konfiskuar nga komunistë Hoxhës, e mbyllur dhe ka dëmparë, tok me klinikën dhe fermën kolektive. Një pjesë e pullazit saj ka rënë dhe qeveria tanishme nuk ka treguar fare interes për ta shpëtuar nga rënimi. Imazhi i Enver Hoxhës, tiranit të frikshëm, dikur ishte i gjithgjendshëm në Shqipëri. Shtatori e tij e fundit truhet nga një mbrojtëse pjesë rishqore, 80 vjeçare. Askush nuk e do më, thot ajo. I platitur në kashte në pluhurin e dyshemes së Plevicës, diktatori dikur i gjithfuqishëm, arrisi mos më keq në shpinë, me fytyrën e përgërë me glasa zojsh. A i dështron zbrazësisht ka qatia në të rënë. Një poshtërim përfundimtar për liderin, sytë gjithpamës të cilit mbanin miliona njerëz në robëri lemerie për 4 dekada me radhë. Enver Hoxha, që vdiq më 1985, ishte tirani komunist më i gjatë dhe më i frikshmi në Evropë, duke kryuar një kult personaliteti që e la shtetin evropek balkanik të Shqipërisë të loçkovitur me statuja grandioze, bustet, mermerta dhe portrete nderim të tij. Tash 30 vjet pasi u vitis sistemi brutal që la pas vetes, kulti është mpakur në një homazh të vetëm, i rrëzuar nga pjedestali i gurt në një fshat të largët malor dhe i hedhur në një plevicë, por ende i ruajtur natë ditë nga një plak shqiptare dhe bie saj. Agim Qoku, historian lokal, ka thënë se ai kënaqej me tërheqjen e Shqipërisë nga politikat që në kohën e Hoxhës bën vendin më të shtypur dhe më të prapambetur të Evropës.
por ai ende mendon se muzeu duhet të ringjallet si homazh jo për diktatorin, por për përpjekjet e Shqipërisë në kolufte kundër fashistëve tuaj. Plevica ku Hoxha rri shtrirë është nën e muzeut të që tashmë nuk funksionon. Është edhe një pjesë e vilës që fal sa brie plaku dhe të bijës nuk është shkretuar. Për të gjitha agonit e sundimit Hoxhës ku Shqipëria u nda jo vetëm nga Perëndimi, por edhe nga Jugosllavia, Bashkimi Sovjetik dhe në më fund Kina, të cila diktatori Ballkanës i shite si tepër liberale. Disa fshatarë ende e kujtojnë sundimin e tij me nostalgji. Ai e përmirësoi kujdesin shëndetësor dhe shkollat në vend. Ende një prej shteteve më të varfra në Evropë. Shqipëria ka dedhur mjaft gjatë derisa studentët protestuas e rrëzua statuin e Hoxhës në qendër Tiranës në shkurt të vitit 91. Ishte një shembull që shpejti do të ndiqej nga qytete gjithandej vendit. Në dekadën vijuese, pasuesit e Hoxhës përfshihen dhe të shoqen, u vun para gjykatës dhe kapitalizmi i lirë për gjithë, ja zuri vendin komunizmit dogmatik, dhe thuaj se çereku i popullatës migroi, jo për shkak se njerëzit gjykonin Perëndinë e vjetër, por për shkak se për herë parë mund dilnin jashtë të gjenin punë. Më parë përpjekja për ti kur nga Shqipëria ishte krim serios dhe ndëshkohej me vdekje. E me gjitha të, nostalgjik të enverit përsëri nuk mungoj, pavarësisht fajeve të shumta, si pas vëllai të tjetër të diktatori të paktën kujdesej për Labino, duke vizituar atë për shumë në 1968 kur shpalosi bronzin e ti. Ishte një ditë vërtet spektakolare, ka thënë Balla, teksa ka rikujtuar kremtimet. Ne nuk ishim parë diçka të tillë deri atëherë. Për të përgatitur vizit në vitit 68, qeveria rregulloi të vetme rrugë që lidhte fshatin me botën e jashtme. Një gjysmë shekulli më vonë rruga është troshitur në një udhisht me gropa. Sabrie Plaku, rojtari e Hoxhës në Labinot, ka thënë se ajo nuk ka dëshirë të shohë një tjetër lider si ai, por ajo ndjen një farë ndjesie të përgjegjësisë për të kaluar. E shqetësuar se hajdutët mund të vjedhin statuin e bronzit të ta shkrinë atë për skrap, ajo vajton që vetëm njerëzit e keqje duan Hoxhën sot. Me shëndetin e saj që ka marrë të pjetën, ajo thotë se bija e saj Fatush Balla 66 vjeçe, së shpejti do duhet ta mbrojë vetë statujën. E kam kryer detyrën time, thot Sabrie Plaku të bijës, teksa dy arrin skaj kopshti tyre nda një kumbule, tani shtrada jo të taruash atë. Kështu shkruan notarin publikimin cilit ju referova. E bija që është rikthyer nga Grekia para 7 vjetësh për të përkujdesur për dhënën e saj, tashme e ka marrë një pjesë të madhe të punës, ajo e viziton Plevicën regullisht për të siguruar që askush nuk e trazon kashtën, ki rri si mbuloj dhe i vihet pas ndoj vizitori kurështar, të cilin e dyshon për qëllimet e kia, duke kërcnuar se do të qilloj këdo që hynë në Plevicë palejen e saj. Ne kemi mbrojtur atë për 30 vjetë, por askush nuk në ka dhe nëzjo, thot e bia. Ja pra, kjo ishte historia interesante e përmendores së diktatorit, hije cilit vazhdon të nëndjek nga mbrapa. Faleminderit.